Në tregun e vjetër në Prishtinë, blerja pemeve dhe perimeve shpesh bëhet pa e ditur origjinën e tyre. Konsumatorët thonë se është më së nevojshme që edhe atyre të ju vendosen etiketa apo flamujt që tregojnë origjinën. Shumë është më rëndësishme të vendoset kodi apo si shtat ju shifra se nga është origjina e perimeve. Por që arsye, ka ndodhë që t'jen ato, për shembull, jo me pesticide, jo me shkutadione, në cilat ndikojnë direkt negativisht në organizmin tonë, kështu që është masë e domosdoshme. Çdo san do të pas origjinën me ditë, konsumatori çfarë problem. Se ti po shkon për mërsëdin, o për shërbis, o për... Kume di të e? O pa tjetër të pas ato. Por ndryshe ishte në disa nga marketet në vend. Nga Ministria Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, në një përgjigje me shkrim për RTK-n, thanë se ligji numër 06L034 për mbrojtjen e konsumatorit përcakton që shitësi detyrohet të tregojë origjinën e produktit edhe përmes vendosjes së një etikete që tregon flamurin e shtetit e origjinës së produktit. Flamuri duhet të vendoset afër çmimit të shitjes apo çmimit për njësi. Pra, si pas ministris, nuk përjashtohet obligimi që etiketa të vendoset edhe në produktet ushqimore, pemë dhe perime.